Pasi zgjodhi Këshillin Kombëtar, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka hapur rrugën ambiciozëve në parti që të garojnë për postet e tjera nga departamentet deri tek sekretariatet. Lideri i Demokratëve ka afirmosur udhëzimin që hap fazën e aplikimeve për konkurim për drejtuesit e departamenteve dhe sekretariateve, duke filluar nga e njëjtja deri në 6 nëntor të këtij viti. Kandidatët duhet të plotësojnë këto kushte, të kenë shkollim të plotë dhe cilësor, kualifikime të arrira dhe karrierë të spikatur në fushën profesionale dhe akademike, të kenë rezultate të larta si drejtues në fushën për të cilën aplikojnë, të kenë reputacion pozitiv në shoqëri për aktivitetin dhe integritetin e tyre profesionale, njerëzor, si edhe politik, ata që kanë një karrierë të sprovuar politike, të ofrojnë mundësi të vërteta për ngritjen në nivel më të lartë të rezultateve të Partisë Demokratike. Partia Demokratike do të ketë 22 departamente dhe 6 sekretariate. Aplikimet do të mund të dorëzohen pranë zyrës së organizimit të Partisë Demokratike ose në adresën pd@pd.al. Drejtuesit e ardhshëm të këtyre strukturave do të zgjidhen me votë nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike.